الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد فلمدريمي تكون الله عز وجل أتى فلمدريم përmirësit dhe dhuntit dhe begatit i cili vazhdimisht në gëzon dhe në dhuron, kurse salavat dhe selamat ja dërgojmë njeriut më të zgjedhur, mbi sipërfaqen e tokës, shpirtit më të pastër Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vlezër të nderuar, rini e pranishëm, selamu aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh. E falemdrejmë Allahun Azza wa Jall, qëli na mundësoj që të mlidhemi në mezhlisin ku, nga mezhliset ku është i knaqër Allahu Azza wa Jall, ashtu si që na ka paralemruar pengamberi aleyhi salatu wa selam në hadith, ma që të ma kaumun fi bejti min bujuti la, nuk mledhen disa persona në një shtëpi për shtëpive të Allahut, jetë edhe rësune e bejnë hum, ata e mësojnë fejnë mes tyre, illa nezëlet aleyhi musekine, për posë e zbret qëtësia Allahut në bita, wa hafet humul melaike dhe melekta Allahu të rëthënat mëgjlis wa dhekera humullahu fi men inde dhe Allahu Azza wa Jall i përmend ata të cilët kanë prezentuar në atë mëgjlis tek melekt e cilja është mëgjlisi më i lartë pra në qilë pra Allahu Azza wa Jall i përmend e lusim Allahum subhanu wa ta'ala që na mëshiron edhe i thot në fund të mëgjlisit ku mu makfura lëkum edhe ngritu një ka ki mëgjlis duke qenë me mëkate të falura të këllahu subhanu tala. Pra e lusim Allahun Azza wa Jall që të na kaplon mëshirë Allahut, rahmeti Allahut, që Allahu Azza wa Jall na përment në mëgjliset e melekve të cilët janë mëgjliset më të larta dhe Allahu Azza wa Jall nga mëshirë dhe rahmeti ti të na falë mëkate duke qenë dhe të thot mëkate të falura nga në Allahut Azza wa Jall. Vlezët e nderuar, pasi që jemi në prag të fillimit të vitit shkollor, qoftë ata të cilët janë në shkollën fillore, qoftë ata të mesme, qoftë ata fakultet, apo dia, si që ka thoni Imam Ahmedi, fillon me lindjen e njeriut, ka thonë deri kur do të marsh elm, deri kur do të marsh dituri, ka thonë prej ndjep deri në varë. Dhe thotë dituria nuk ka skej, edhe dituria është fuqia e vetme botërore e cila dhe thot është më e rrezikshme se çdo armë tjetër që gjendet në rruzullin tokësor. Për shkak se njeriu i ditur është ai i cili e formon një popull, e formon një rini, edhe e avanson popullin e tij me çka? Avansohet vetëm se me dituri. Mu para të, Allahu subhanahu wa taala pra e ka ndërtuar këtë dinin ton, këtë dini i madh ndërtohet bazamenti jon kryesor i fesë ton dinit Allahut Azza wa Jall ndërtohet në dituri. Mu për atë, siç e dim dhe të gjithë, i pari ajet që ka zbritur Muhamedit alayhi salatu wassalam, duke qenë në shpellë ishte pra Ikra, lexo. Kur erdhi Xhibril alayhi salam as nuk i tha se o Muhammed, un jam melek, un jam i dërguar nga Zoti, ekziston Zot, por e para tha lexo. As nuk i tregoj se un jam melek, e shtrëngoj për ata dhe u frigu pejgamberi alayhi salatu wassalam. Dhe u mërzit dhe shkoj dhe të bashkortë e vetë, i tha zembiluni, tha më mbuloni se kom pa diçka një krijesë, dhe më thonë çuditshme. Si ta pejgamberi a.s. thëtë në brenda 23 vitë, vetëm 3 herë ka pa Gjibrilin a.s. formën e vetë. Njëra prej saj o konë kur ka ardhë shpallë s'pari herë, edhe o shtrishtu, thë deri sa mendova se e shtra do të mi bashko njëra për tjetërën. Dhe kjo ishte për të tregu lexo, lexo, pastaj tha lexo në emër Zotin tan më tregu si dituria shumë e rëndësishme. Nuk është diçka e thjesht. E pastaj pasi që i ka thonë lexo në emrin e Zotit tan, pastaj ka tregu se është një Zot i cili të ka kriju ti dhe mu dhe vazhdojnë domthonë ajetet e cilat Suratul Alaq apo Suratul Iqra që është ndër dietarët është surja lexo, surja e parë e cila ka zbritur Kur'an. Me tregu se dituria është pra bazament i fort që feja jonë ndërtohet mbi dituri. Dhe Allahu Azza wa Jall, kur na ka tregu neve që ta besojmë Allahun Azza wa Jall, nuk ka thonën Allahu Subhanahu wa Ta'ala, thuaj la ilaha illallah. Por çka ka thonë Allahu Subhanahu wa Ta'ala? Fa'lem, dijo njeri, dijo musliman, dijo insan, fa'lem ennehu la ilaha illallah, dije se s'ka zot tjetër për posë Allahut. Më s'pari herë ka ardhë dije, dhe më thonë dituria, kjo të tregon se feja jonë është e ndërtuar fort mbi dituri dhe se dituria shumë e shenjtë dhe shumë e rëndësishme të Zoti,
tek pejgamberi alayhi salatu wassalam, në librin e Zotit dhe në sunetin e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Për ata Imam Buhariu rahimahullahu ta'ala, kur e shkruan kapitullin e parë dhe e mërton kapitullin diturijës, çka thot? El ilmu qabla al qawli wal amal, thot dituria është para fjalës dhe veprës. Domthonë para se njeriu të flet diçka ose para se njeriu të vepron diçka, të fal namaz shembull, apo të agjeron, për më fal namaz e duhet të di se do të më hiq koha e namazit, do të më di se të më kthi ka kibla, do të më hiq koha e zonit, më uthirë zoni, më marr abdes, e ka ruku, e ka sejdë, e ka dy rekate, tre rekate, katër rekate. Këta nuk ka mundësi ti të veprosh këta, as të folësh, të lexosh Kur'an, apo të bësh dhikr, apo të bësh, do të thot sejdë, të ruku, lëvizje, të cilat është fizike pa pas njohuri. Domethënë Allahu azza wa jall po na mëson, po thot fa'lam, dijeni se s'ka Zot përpos Allahu azza wa jall, i cili meriton të adhurohet, pra Allahu azza wa jall. Pra ka kushtet e fesë dhe nuk pranohet shahadeti nëse nuk e din kuptimin e shahadetit. Edhe subhanallah, ndoshta disa janë musliman, ndoshta disa janë fetar, ndoshta disa janë edhe hoxhallar, dhe kuptimin, problemin më të madh ku e kanë dije se nuk e kanë kuptuar fjalën la ilaha illallah. A ti dikush thotë çështë se kanë kuptuar fjalën la ilaha illallah. Se kanë kuptuar se ata çka thënë kur thosh la ilaha illallah, thotë nuk ka zot tjetër përpos Allahut. Dhe çka kuptojnë ata? Thonë se nuk ka krijues përpos Allahut, nuk ka furnizues përpos Allahut, nuk ka çim gjallë dhe çifdes përpos Allahut. Çka i thonë kjo në akide? Është një pjesë e cila një pjesë e akides, akida do të në tre pjesë. Akide rububie. Akide rububie kanë besuar edhe mushrikët e Mekës. Kur i kanë thonë, "Wajdha sa'altahu man khalaqa as-samawati wal-ard?" Le yaqulun Allah. Kur ti pyetesh kush e ka krijuar qiellin dhe tokën, do të thënë Allahu. "Wa man yudabbiru al-amr?" Dhe kush i ka çështjet në dorë? I ka Zoti. Kush i ngjall dhe i vdes Zoti? E çka kanë bërë shirk Allahun azza wa jalla? Do thot mushrikët e Mekës e pas kanë pas këtë tauhid. E ka shumë njerëz që thonë la ilaha illallah është thujse ka Zot, Zoti është që krijon, Zoti është që jep, që furnizon. Këtë kret njerëz të besojnë. Edhe ata ateistat që e fshehin ata që thënë që nuk ka Zot, kur janë zonë aeroplan duke urzuar aeroplanin thonë my God. A kupton, domthon ka një Zot. A kupton? Mirë, po i bën shirk Allahut azza wa jalla. Ka edhe prej mushrikëve, po edhe prej muslimanëve, siç janë, do të thot, ata të cilët janë apo teqen, janë apo sen, apo tyrbe, domethënë vorrin, çka është tyrbe? E ka rregulluar një varr, pastaj e ka bëu ata si në formë xhamies dhe thot se ki shëron, ki jep rrezik, ki nëse s'ka dukush fëmijë, i lutesh ti ki përgjigjet. Do thot kit këta janë do xhona, të cilët njerëzit domethënë duke menduar se janë tu bu adhurim, realitet ata kanë ndron shirk. Për ata pejgamberi alayhis salatu wassalam momentet e vdekjes. Për më në momentet e vdekjes, duke i dalë shpirtin ato momente, edhe duke i fshi djerst, edhe duke thonë la'anallahu al-yahud wan nasara, Allah i mallkof jehudët edhe krishterët, i takhadhu kubura anbiya'ihim al-masajid, i kanë marr vorrat e pejgamberëve, i kanë bërë xhamia. Domethënë kjo është tash se në kohën tonë ne nuk kemi pejgamber, kemi dietar. E dietarët janë zëvendës pejgamberëve. Ai i cili mbi një dietar, nëse ka qenë njëri mirë, ka qenë dietar i shqum, ka qenë, në më thonë, dietar i adhurus i Zotit, njerëzit e kanë ndërtu pastaj vorin e tje, kanë bënë në formë gjamia, në formë teqe, në formë tyrve, edhe shkojnë se thënë, ki ju ka pranu lutje, këti ju ka pranu lutja, mirë, po tash ki është i vdekur. Edhe ai Zoti i cili ka qenë gjallë, ai është Zoti i cili ka më vazhdu. Për ata, subhanallah, e ka dhënë një mesazh shumë të bukur e Ebubekrit radhiyallahu anhu vdekjen e Muhamedit alayhisalatu wassalam. Ju e dini kur vdes Muhamedi alayhisalatu wassalam, Omeri radhiyallahu anhu prej dashurisë që i kishte e hupi edhe atë kontrolin. A, çka tha kush thotë që Muhamedi ka vdekur, kam ja hek kokën me këtë çpatën. Çka tha Omeri radhiyallahu anhu? Ebubekri radhiyallahu anhu ishte i butë, i sjellshëm, mirë, po në këtë rast ishte shumë trim. Çka e kapi për gjoksi Omeri radhiyallahu anhu, tha: "Ya Omer, men kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Wa men kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat." E kapi për gjoksi, tha: "O Omer, kush okon ta adhuru Allahun, Allah është i gjallë i përjeshëm, s'vdes asnjëherë. Ama Muhamedi vdes." E thot çka e lexojetin وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ Muhammedi ishte vetëm një pejgamber. Qad khalat min qabli rusul, edhe para Muhammedit kishte pejgamber. Afa imata, nësa i pejgamber vdes, au kutila, ose është mbit. Lan qalabtum ala aqabikum, a kishni dalë ka feja sallat, wa men qalib ala aqibihi falan yadur Allah shay. E kush del pi feja sallat nuk i ban Allah dam. Wa sayajzillahu shakirin, Allah ka mbi shpërbli prapa të falëndrosë që falëndron Allah. Thot Omer radhan kur e kum dëgju këtë atë, mu ka duk se sefte ashtu zritçkia jeti. Domthon tregon se në të kohë
ka të regue se ai që duhet me lutë është Allahu Azogjer. Thotë sahabët, kur ishte gjallë pengamberi a.s. kërkëshmi nga pengamberi a.s. që të bëndua. Mirë po, me vdekin e Muhammedit a.s. thotë kërkëshmi nga Abdullah ibn Abbasit bëndua. Nga djali Aqës, jo nga Muhammedi a.s. Edhe pse Muhamedi alayhi salatu wasalam jo i ngritur mbi njerëz, i ngritur mbi pejgambert, nuk ka Sayyid walid e Adem wala fakhr, njeriu zotria i bijve të Ademit, më i ngriturit tek Allahu azza wa jall. Mirpo i ka do të kritere, sikur që ka ndalu pejgamberi alayhi salatu wasalam që të bën njëri dua tek vorët e pejgamberit dhe i ka mallkuar ata që ndërtojnë vorat e pejgamberëve xhamia, kjo ka qenë çka? Ka qenë do të thotë dituria. Për ata shumë njerëz i kanë problem, Allah thot fa'lam. Dije kuptimin se s'ka zot tjetër përse Allahut i cili meriton të adhurohet i vetmi zot. Për ata, çka është kuptimi la ilaha, la ma'bude bi haqin illallah, nuk ka të adhuruar me të drejt përpos Allahut. Sa ka zotra i thot Buda është zot, a disa adhurin e lopën i thënë zot, djeli zot, a ka zotat ndryshme, edhe thot, a i zot, s'ka zot tjetër, edhe i thot, pa, s'ka zot tjetër përse zotit tem. Çdo njëri nat besimin e vet e ka një farë teuhid, nat teuhid gabushum. Mirë po, la ma'bude bi haqin la, nuk ka të adhuruar me të drejt i cili meriton të adhurohet vetëm Allahu azza wa jall. E kjo është ajo kuptimi esenca e cila është akide uluhije dhe pastaj esma wa sifat që kanë shumë disa nga mesin ton hoxhallarëve të cilët i përkasin akides Ash'arije dhe Maturidije që disa sifate të Allahu azza wa jall i mohojnë, disa i pohojnë. Që Allahu Azza wa Jalla thot lej se kemi të lishej, ati nuk i përngjan askush nga krijesat, mirë po e ka pohu pastaj, wa huwa as-sami'ul basir, është ndigjues dhe shikues. Do thot Allahu Azza wa Jalla nuk i përngjan krijesave në cilësitë e njerëzve, mirë po Zoti ndëgjon dhe sheh. Inni ma'akuma asma wa ara. Ju ka thonë Musa alayhis salam dhe Harunit, shkoni tek Firani, sonë ndëgjoj dhe ju shoh juve, ju shoh lëvizet e juve, ndëgjimin dhe Allahu Azza wa Jalla, wa kallama Allahu Musa taklima, dhe Allahu Azza wa Jalla i foli Musa alayhis salam me fjalë. Mirë. Ndalmi të kjo ku thot pejgamberi alayhi salatu wasalam se erdhi një sahabi i cili u quante Safwan ibn Asal. Erdhi tek pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe i tha ja Rasulullah, o i dërguari i Allahut, jitu li atlub al-ilm, fa erdha vetëm për të kërkuar dituri. Çka i tha pejgamberi alayhi salatu wasalam? Marhaban bi talib al-ilm, marhaban bi talib al-ilm. Mirë se erdhe o kërkuesi dituris, mirë se erdhe o kërkuesi dituris. Dhe thot pejgamberi alayhi salatu wasalam i dha mishdhe dhe e përgëzoi këtë njeri i cili erdhi te pejgamberi alayhi salatu wasalam vetëm se çka, vetëm se të merr detyri nga pejgamberi alayhi salatu wasalam. Për ata tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, innal malaikatu latada ajnihatuha li talib al-ilm ridan bima yasna. Edhe melekët e Allahut që janë të ndershëm që nuk i bëjnë mëkat Allahut azza wa jall, kur një njeri del nga shtëpia, siç është shembulli i juve që keni dalë nga fshatrat, nga vendet e juve, jeni tubu këtu për s'jeni tubu as për pasurisë, s'jeni tubu as për një sen, jeni tubu vetëm se për ta ndëgjuar fjalën e Zotit, për ta mësuar fenë Allahut azza wa jall. Thot melek krijesat e zgjedhura tek Allahut azza wa jall i shtrin krahët. I shtrin krahët që ata njerëzit që shkojnë me kërku dituri, të hecin mbi krahët e melekëve ndaj respektit dhe nderit që e ka për atë i cili shkon me një vend për ta mësuar fenë Allahut, dinin e Allahut. Thot ridan bima yasna, nga kënaqësia se çka është duke bëu ai person atë shku me mësu dinin dhe fenë Allahut azza wa xal, pra kjo është një vlerë dhe një privilegj për atë i cili e mëson pra dinin e Allahut subhanahu wa taala. Po ashtu tha pejgamberi alayhi salatu wassalam. Para mendojeni, para mendojeni ardhja juve në këtë vend, në këtë mexhlis, pra ju kur e keni marrë këtë rrugë zinë se e keni jeni të shku rrugës xhenetit. Domthonë rrugës xhenetit. Jo shpërblim, po shpërblimi është i pakufishëm, mirë po, përveç shpërblimit është hecja juve sikur në xhenet. Çka thot pejgamberi alayhis salatu wassalam? Men selake tariqan, kush e merr një rrugë? Men selake tariqan, yaltamisu fiha ilmen, vetëm për të marrë dituri. Sahel Allahu lehu tarikën e lëgjene, Allahu ja letëson ati rrugën për me shku në gjennet. Kretë vepra që i bëne i badetet, namazës, ziqatët, qëka zëpëjnë? Qëllimin që anë kryesor, qëllimin në gjenneti. Allahu zëgjë dhëtë kush e merë një rrugë, a, për, dhe në me arritë sa ma shpejnë në gjennet, mirë, Allahu thotë, aj që vjen me kërku diturien, Allahu kam ja letësu ati rrugën për me hinë gjennet. Ne, kërë erdhëm me këtë djalin, edhe undalëm me kërë, edhe thamë, së më kujtohë, thash bashkë ku kemë me këtejbi. E thash, që ishe gjejmë me këtejbin e tash? Në përmes telefonit, duke pyetë njeri, duke lemru në telefon, për me arritë. Për me arritë me këtejbi. E gjeneti,
në përmes pengamerve, në përmes librit. E the keni djetarë, the ke për ta gjithë gjennetin, shemë dhe shmi shku, shka thënë pengamber të Allahot Azogjel. Pas të me ledzu librin Allahot Azogjel, sunetin e pengamberit Ali Sratoson, e gjenë rrugën e gjennetit. E për ta gjithë rrugën, dush me marë hartën, harta si vend Kur'anit. Edhe pengamber të në ata që si ta kalzojnë rrugën, shemë dhe që e di rrugën, thot që kemi shku në djathë majtë, është në filan vendi. E ai cili vjen në këtë mexhlis ose sikur sa ai i cili e ka marr hartën, i ka marr këtë, do të thot pajiset për ta gjetë rrugën e xhenetit. E Allahu Azza wa Jall ka mja lehtësu atina për me hi në rrugën e xhenetit Allahut Azza wa Jall. Thot pejgamberi alayhis salatu wassalam, la hasada illa fi ithnatin, hasedi është i ndalum, xhelozia më e madhe është ndalum siç ka ardhur në hadith pejgamberi alayhis salatu wassalam ka thonë, ai i cili ka xhelozi, një grim xhelozie, do thot i han shpërblimet sikur që i han zjarri drejt kur djegën. Mirë po ka thonë përmësën nuk ka gjërëzi për posën di raste, njëri nga ta është regjëllën e te, Allahu l-hikme, Allah i ka dhonë atije, hikmet, urtësi, dituri. Ai e mëson vetin dhe i mëson të tjertë. Pra ta, për jamere sa me një hadith tjetër, thalë, e dunja me lunetun, dunjoja është me lune, malkuar. Illa dhikrullahi, e u alin, e u më të alim, por posët përmendi Allahut, kërku si dituriz dhe i që jep dituri. Dhe më thonë, ai që kërkon dhe i që jep janë barabartë. Të janë të ndërshëm tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj Allahu azza wa jalla thot kul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Thuaj o Muhammed, a janë të barabart tek Zoti ata çka dinë dhe ata çka s'din? Do të thonë Allahu azza wa jalla po thot se ata çka i kanë dituri tek Zoti janë më të privilegjuar, më të ndërshëm se ata çka s'din. Siç kanë thonë dietarët, mjafton ai që kërkon dituri që e fshin nga vetja e vet me emrin ignorancë. A mjafton të kish kin mjafton e njerit hiç mos kish përfitu kur gjo vetëm se ta heq emrin pi xahil të bëhet i ditur. Domethënë deri gjë nuk e kitit vlerën e namazit, sot e din vlerën e namazit, ti nuk je xahil në aspektin e namazit. Dhe e ku është e, dituria të shkencave të ndryshme, mirë po, ajo që është më kryesore, më primare, më e rëndësishme është që ti ta njohësh Zotin tënd. Edhe kjo është mirësia më e madhe që i ka dhënë njerëzit në rrugën toksor, është besimi njohja e Zotit. Me njoh Zotin është gjëja më e rëndësishme se mi pas këtë gjona të këtë dunjo. A e ke hub Zotin, i ke hub kret. Ama e ke Zotin, a e njeh Zotin, kret mi hub Zoti ka me ti sjell këtë sa ai i cili është që e ka sjell këtë dunjon, që të ka sjell ti dhe ti ka sjell rrezikët, dhe ti ka sjell mirësitë e kësaj bote dhe të botës tjetër, është Zoti pra Allahu Azza wa Jall. Pra kur e njeh Allahun subhanahu wa taala, i je rahatshëm shpirtërisht se Allahu Azza wa Jall është në mbikëqyrjen tënde, është në kujdesin tënd dhe ai do të shpërblej dhe nuk do të hupti asnjëherë. Pra është njohuria në Allahun subhanahu wa taala. Pejgamberi alayhi salatu wa salam e mëson të poplën e vetë dhe Zoti e lavdroj me këtë cilësi. Tha, huë ledhi ba'athe fil umijin e Resulën. Subhanallah. Thot, Allahu është aji cili e dërgoj një të dërguar në mesin e analfabetëve. Arabët i kanë qenë analfabeta. Njerëzit më të prapambetur. Njerëzit më pashkollë. Mirë po, me ardhën e dinit Allahu të Azza wa Jall, u bënën njerëzit më të përmendë rruzin toksor. Do të përmendën sahabët, do të përmendën tabeint, do të përmendët Imam Ahmedi, do të përmendët Ebu Hanifja, do të përmendët Maliku, do të përmendët Shafiu, do të përmendët Imam Muslimi, e Tabariu, e Ibn Kethiri, deri në ditën e kiametit. Këta që në përmes pejgamberit alayhis salam që e kanë marrë këtë ilm, këtë dritë, i kanë ngritë Allahu Azza wa Jall deri në ditën e kiametit. Thotë Omeri radiallahu anhu, nahnu e azzen Allahu bil Islam, ne në një popull që Allahu na bëri neve krenar, kur? Me këtë dinin ton. U amen i ptega gajre dhelike dhele Allah, e kush do të ngritet për pos islamit me diçka qitër, Allahu ka me në nëshmu. Kësit gjendje Arabëve, gjendje musliman e kuasat. Është e mjerushme. Pse? Se ja kanë këthi shpinën të dinit që Allah i kanë ngrit me këtë fej. Në momentin që e kanë kap dinin, që e kanë mësu dinin e Zotit, që e kanë bartë këtë dritë në Allahu Azza wa Jall, edhe Allahu Azza wa Jall e ka qujtë këtë diturie, ka qujtë dritë. I dretohet Muhammedit a.s. i thotë, ma kun të te dri mal kitabu ale iman, o ti Muhammed, ti nuk e disë që shka është drita dhe shka është imani, o lakin që alnehu nuran, për ne e banën dritë, në hdi bihi men në shomin i badin e për ti u dhëzu në ropët e tonë, o inë në kele të hdi la siratë lë mustekim, dhe ti me dashin e Zotit i u dhëzën një në rrugën e drejtë.
Cëla është ajo? Është dituria. Është dituria. Njeriu dësintori ngritet me dituri tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Thot, hua ledhi ba'dhe fil umine rasulen, minhum nga mesi i tire. Qka ban ki i dërgumi Zotit, që i është dërgumi Zotit në mesin alfabetve? Thot, jetlu alehim ajeti, aja lezon ajetet të Allahut. U i zekihim dhe ja pastron zemrën, ja pastron trupin, ja pastron mendjen, ja pastron akhlakun, ja pastron moralin, sjelljen, u zekihim, u ju allimuhum el kitab, ja mëson librin e Zotit, që është dritë, u el hikme, dhe urtësien, e ka qytë Allah urtësi, cëtë është urtësia, suneti Muhammedit, a.s. Pse është urtësi, sa Allah azo gjerë, thotë, eqimu salate vë të zekat, falin e namaz e pizetat, është mbush Kurani, mirë po, a mund është ti me ditë në Kurani në përmes ajeteve të Kurani, sa reqati ka sabaj, drejka i kindia, kësho mjetësia, e sa ruku, e sa sejtë, që ka do të me ledzu, në mësonu suneti Muhammed a.s. Pra ta thot, jetë lu alehim ajeti, va ju alim humul kitab, ja mëson librin, va lë hikme dhe ja mëson hikmetin, urtësihën, va in kanu min kablu le fi dalen mubin, dhe thot, Allah, dhe pse pa ata maherët ishin dalalet sigurt, ishin dalalet. Qish ishin dalalet? Për shkak se s'kishin njohuri. Në momentin që erdi dituria, ata u banën të më thonë njerëzit të cilët ketë popujt i njohin. Për shkak në përmes të dinit Allahot Azzu ve Gjell. Sahabët, kur e kuptun rëndësin e diturijës, nëzitun sahabët e vjetër dhe sahabët e rinë përgjisi për ta mësu dinin Allahot Azzu ve Gjell. Tha për nga mbejrë a.s. men ete mes gjidi hadhe, fa huë menziletu kel mujahidi fi se bilila. Kush vjen gjamin teme me mësu diturin, dinin Allah, e ka shpërblimi si kur e luftari që shkon luft në safin e parë që lufton. A i cili e mësu diturin. Pse? Se njeri ju nëse s'ka dituri, as luftzit bënë. E kimi pa gabimet e shumë grupeve, bëjnë se nuk ka njohuri në dinin e Zotit. Dhe bëjnë dhe thot, qërodina, duke mendu se ata janë fetar, realitet e kanë nëzi ftyrën e kitë islamit muslimanve. Se islami është i pastër, për ata, si që këtoni djetar, mëse shikojni muslimant, se muslimant kanë të meta, po shikojni islami, se islami është i pastër, të pat meta. E problemi shumë të hujve, nuk shkojnë të aledzojnë islamin të burimi, po shkojnë me marë fejnë për muslimanve. E musliman të ngratë pa dituri edhe hasin shpesher në për probleme të shumëta që dhe të thotë, vend se ta tja zbardin tiri në islamit, ata janë zinë dhe jahupin dhe të thotë atë imajin fetar. Ebu Hurera radiallahu anhu, i cili është transmitusi më i madhi haditheve. A i dini se Ebu Hurera dhe anu s'ka jetun me këtë 13 vjetë. As nuk ka kon pit parve që ka pranu islamin. 3 vjetë të fundit apo 4 mas shumëti ka jetun me pengamberin a.s. Mirë po, transmitusi më i madh i haditheve të Muhammedit a.s. Edhe do të cekët, s'ko hadith gati që s'cekët e ka transmitu e buhurera, e ka transmitu e buhurera. I kanë thonë o e buhurera, qyshti gjithë të hadithe, të të vallahi, kur kitë kini vrapu pas dunjojës, kini vrapu pas punve, pas rëskët, unë kun vrapu pas haditheve. Ka nëherë, thotë, në betë qanë rukë, ka nëherë në betë qanë derë, ka nëherë u alivanoste, u shtrite, të mendëshin që është i smutë, vallahi, thotë, nuk isha i smutë, po isha i uritur dhe i etur, se s'kisha hankër mbet ditë, duke vrapu, duke marë hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E për ato Allahu Azzu ve Gjell e ka ngrit e buhurirën dhe një cili ka qenë shumë pak, tre vetë ka jetu me pengamberin sam, nuk është dalun në mesin e sahabëve me diçka, mirë po transmitu si më i madhi haditheve, nuk ka njëri që nuk e njerë që s'ka ledzu për hadithin, që s'di se që ka hadithi, që nuk e njerë buhurirën dhe Allah. Ndështë shumë sahabe tjerë nuk i njohin, mirë po e buhurirën dhe anë e njohin. Nuk është dalu me gjihad, nuk është dalu me pasurin, nuk është dalu, o konë në fukaroa i thjesht, o konë mirë po, dituria e ka ngri që sot, aj që një shkencën e haditit nuk ka qare pa njoft lindjen që shka jetu e biografin e buhurerës edhe pa u cekë se transmitu si mëj madhi haditeve, është kush e buhurerja radiallahu anhum. Pra të Allahu Azzu ve Gjell i ka ngri djetar. Pra të tha për nga me e sënë, fadlu alim ale l'abidi, ke fadlu sairi ale ednehum. Tha, vlera e djetarve në shembulin, si kur shembuli i ati adhuruesit është në krasi me njerëzit e rëndomt. është interesant, ose vazhdim thot, vlera e djetarit në krasi me adhuruesit është si kur shembuli i hanës të plot me yjet. Yjet i bëjnë dritë vetit vetë. Mirë po hana është ndryquse dhe për tjertë.
Ai që jeton apër fshatër, kur është hona 15, ndoshta nuk ka nevojë as për drita se e shef rrugën qartë. Është interesant dietarët që kanë thonë këtu, kanë thonë këtë koment, nuk e ka thonë Zoti se dietarin krahasim me njërin e thjesht, ka thonë ma adhurusin që adhuron në Allahun natë e ditë, që i bani badet e agjerone, ma i zgjedh i pikit njerëzive është. Në krahasim me dietarin është si kurse dhe thot djeli me yllin. Pse? Sepse adhurusi bani badet për veti, ndryqon veç vetën e vetë. Mi po dietari ndryqon vetin dhe va ndryqon rrugën këtë umetit. Nëse sush dietari, kanë thonën, dietari e sikur ajo ersira dhe i kia të dritat e gata. A, ta bën bardh. Nëse s'ka drita, do shmu narqës, diku ku mund është mu urzume me kerë. E këtë të regon se dietarët në ato që në ndryqojnë neve rrugën për ata zoti Allahu Azhoqe, që ka thënë Kur'an, jërfa illahu ledhina amenu minkum, o ledhina utul ilme dhe rëgjet, Allah i ngrit mesin juve njëzit dhe djetart në gratat larta. Këtu, Allahu Azhoqe e dojnë ka atë shumë diturien, edhe atë shumë ata njërzit që pajisemi diturin, sa që i ngrit në grada shumë të larta. Kanë thonë, qëfar grada, a vetëm gradat dunjohës, apo gradat akiretit? Jo, kanë thonë, gradat dunjohës dhe gradat akiretit. Pse? Në shembull në historinë njerëzore, sa mbretër, sa komandanta, sa pasani ka pasën me miliona. Mirë po ndoshta mbahet me ndaj kush as mbahet në ben kërkush. Mirë po, këta sahabët ose dietarët, të cilët e kanë shpërndar dinin, ende sot 1400 vjet janë informata taze emrat e këtyve cekën edhe vazhdimisht që ceka thot çka thot Ebu Hurere radiallahu anhu, Ebu Hurere Allah qofti knaqën me ta, Imam Maliku Allah më shiroft, Imam Maliku rahimahullah, Ebu Hanife rahimahullah, Shafiu rahimahullah, Allah më shiroft, sa djetar, e sa talib, e sa njerëzi kur cekën e mriktive nësët, Allah më shiroft, Allah më shiroft, Allah më sa miliarda, miliona her kanë thonë Allah më shiroft. Para mendoje, Allah dhe ta më shiron këtë person. Dhe, nuk është, asë një mbret, sot, ej, a, vëlla, filan mbreti, ka konë shumë, Allah i më shiro, se ka konë mbreti madhë. Ka pas shumë pare. E ka pas për veti, i kalon për Allah, të gjemë të vetë, a i kanë hargjit mësën në për kurva, koj di unë, a i kanë po hajrën, a se kanë po hajrën. Mirë, po, djetari madhë, është interesant, se ka thonë, el ilmu je hrusuk, u el malu te hrusu. Dituria të runë tije. A parën, pasurin dhush me rrujt ti, se më s'ta marrë, dhët me qunë banke me sigurit se ta vjedhin e të plaçkitin edhe në bankë pa ta marrën, të shpia pa ta marrën, jo kamera, jo ato, ketë s'flin datë natën, ham, hini, më murë, jo, dituria e runë njeri unë, e runë më konë njeri në drejtë, e runë du ma thonë me gjlis njeri u i diqëm i ipët, dhe thotë qka, privileqë, në punën e vetë i ipët privileqë, dalohët, për shkak dalohët, dalohët me dituri. Dituria do thot e erun njeriu, i erun se do të më dhon zeqatin, sa ai i cili ka parë. Edhe s'ka dituri nuk di ta hapë zeqatin, ai ka më dhon përgjegjësi, me çat mallin e vet ka më bë azap. Amba ai që ka dituri, ja din hakun, ja jep sadakajen, e jep zeqatin, ai ka më shpërblir për atë pasuri. Ai që ka më shpërblir çka e ka bë këta? E ka bë dituria. Dituria do të thon e ka bër këtë njeriu. Ndëgjoni ka qenë një talebe i vogël i Ebu Hanifës. Që pastaj ka qenë u bo talebi i madhe dhe kret me dhebin e Ebu Hanifës e ka shpërndan në anën bandë botës. Ki qëni vogël, djali vogël, ka qenë jetimi, ka vdek baba. Vetëm nonën e ka pasën, edhe nona e vetë e ka qu me marë zanat. Ka thënë o djali jem, babë s'ki, njerëzit ku na japin, kus na japin, kina nevoj, shkosh ta marsh një zanat. Ki djali vogël, ki qëni vogël është qujtë Ebu Jusuf. Ebu Jusufi ka qenë talebja i madhë, zoti, kitë talebet që i ka pas Ebu Hanifja, Muhammed ibn Shejbani e Ebu Jusufi kanë qenë ditë talebet më të mëdhët Ebu Hanifës që i kanë shpërndofin, edhe me dhebë është fjale e këtive. Mirë, ki djali vogël e kanë dëgju Ebu Hanifën, rahimallahu ta'ala, tuke dhonë dërsë në gjami. Edhe hikë pizanatit, shkonë në gonë dërsë të Ebu Hanifja. Edhe nana e vetë e shefë se ki djali po mungon punë. Kur po e shefte Ebu Hanifja? O djali jem, thot, unë të kumë që me marë zanatin, me marë një kafshat buke, me rujtë familjen, tjetë të shku dhe i të hubë vaktin të Ebu Hanifja të ngu ders. Kush ka me napru me hangër me pije? E kur i ndëgjon këto fjalt, Ebu Hanifja i dërtojt nanës vetë, i thot, oj nanë Ebu Jusufit. Lere Ebu Jusufin të bëhet njëri madh e të hanë ushqimin e mbretërve.
E mëse lën këtë bëhet person që dahan ushqimin e njerëzve të rëndomt. A, parë nuk i fukara, jetim, po i thote Buanifja, mëse mësot djallin tantë me ushqimin e njerëzve të rëndomt, tullt. Po lëre djallin tantë që të bëhet një ditë që do të han ushqimin e mbretërve. Edhe që i thotë nona vetë, i thotë o ti plak, se Buanifja më plak, thot ti jeralu ka mendja, di që të ne kur në plakat njerit tashmo nuk i zinë në lafët, ki fol palidhje. Ka thonë tim duko t'je bomo si budal, gjithë budale. Unë po thamë se s'kemi buk me hangër, po thamë se jam të që me marë një zanat me naprunit një kafshot bukë, ti po thu ka me hangër ushqimin e mbretërve. Mirë po, duke vazhdu ke kështu, duke vazhdu, deri sa kur bohët 18 vjeqar, djali ri, Harun e Rashidi, që ka qenën prej mbretërve në histori i njofshum, e ka marrë, e ka bo kadi, kryesor gjukac. Edhe ka pas, edhe nder, edhe respekt, po edhe rok të mirë edhe e ka thirë një dit, Harun e Rashidin ndarë, special kanë Ebu Jusufin. Edhe e ka qitën atë ushqimin që e ka në hangër vetëm se mbretrit. Do më thonë, nuk e ka hangër as kush atë ushqim vetëm mbretrit. Edhe ka hangër, e kur ka hangër, ushqim, subhanallah, Ebu Jusufit ju ka kujtu në moment, kur Ebu Hanife ju ka dëtu në orënës vetë, i ka thonë, lene djalin tantë, ne të mësoj se ka martë kua, ka me hangër ushqimin e mbretërve. Edhe ja të regon kujna, ja të regon Harun e Rashidit. Harun e Rashidit fillon qesht, atë vallaj Ebu Hanifja, ka qenë një njerit një ka shiku me sy, ka shiku edhe me zemër e njerë, ka shiku shumë larkë. Allah e më shiroft. Në thot, shikoje, dhe thot, dituria e bëri këtë njeri që t'hullet me mbretin me Harun e Rashidin që shumë njëzit kanë pas dëshirë të shohin Harun e Rashidin duke kalu. E jo Harun e Rashidit t'a ullet në masën e vetë, në tryzën e vetë, edhe t'a ushqen për ushqime vetë të mbretër që ka hajnë atë ushqim. Më thonë, qka e bëri këtë? E bëri dhe të thot, dituria që e kishte pra mbledhur prej në fëmirin e ti. Thot, mirë po kjo dituria, ne mendojme si diturio është vetëm se me një orë mu ullë një derse dhe u kry puna. Hafidh ibn Menda, rahimahullahu ta'ala, thot, 45 vjet ka kërku dituri. Thot, Imam Maliku, rahimahullahu ta'ala, thot, e ka shitën kulmin e shtëpis vetë për të blej libra dhe për të marë dituri. Thot Ebu Bekër e Razi, Ebu Hatim e Razi, i ka shit teshat e ti ma treja që ka i ka pas, që të ble libra të marit të tëri. Edhe Allah o Zogjeli i ka ngrit të njerët i shumë lartë. Thot Imam Bukhari, Rahimullahu Ta'ala, ka uthu një mujë dit me gomarin e ti larkë me shku me e marit të një hadith. Sot, i kemi librat, sot kemi, dhe thot, internetin dhe i kemi goglen të cilët ndoshta shumicën e librave, çka dush, mesele, fetva i kemi, jemi shumë neglijent që të marrim dituri. Para me notin një hadith, sot një hadith, 100 hadithe, 10.000 hadithe, 20.000 hadithe ti qetë. A, jo një hadith, 10.000 hadithe, 5.000 hadithe. Për një hadith, një mujt dit ka u thu ta marrë vetëm qatë hadith. Para me notin më thonë qëfar vullneti, për ata zoti i kanë ngritat në nalë. Më kujtu një rast shumë interesant, Imam Bukharit i ka dal emri së është djetar i madh. Edhe tash, me dhe pse ka qenë djetar i madh, ka shku në vende, ka marë ilm, ka shku në vende, ka dhonë ilm. Para me ndo, ka shku e ka zatek një djetar, ka marë hadithe, ka shku në vende, ka shpërndo hadithe. I bjen me hip me një anije. Mirë po, djetarët, e zakon ishtë njeri sinqert, është i drejt. Nuk bonë dredhina, është ullë, ka pas vjesën atë anije. Imam Bukhariu normal që ka pas udhëtimet në dhoja, edhe ka pas një qese të kuqe me lira. Edhe ka pas 30 lira. Se kur shkon në një vend, e ka dhonë një lirë. Edhe ai hajnë o konë afer, i ka thonën, a ke me veti pare? I ka thonë, po valaj. Saj, 30 lira. I kam qëtu në kese. A mirë, kur bëhët nata, ta shdojmë Imam Bukhariu s'tja marë lirat. Mirë po, s'ka pas mundësi se për pare i kanë shti, dhe thot lirat në paltën e vetë, edhe s'në ka mujtë. Edhe ka nisë bërtest, pisklon, ej, mi vjedhen parët, ma vjedhen qesën. E ta shë aty na një, normalja një e vogël, nuk ona një e madhe, do shta 23 vete kanë qenë krej, qohë puna, bohët punë zhurë me madhe, ka peteni, të qka ndodhi, mi kanë vjedhët parët. Sa kushti ka vjetë, thotë nuk mundë, thotë është anije e vogël, dhe thotë këtë i gjemi, nuk ka nevoj me bo të razira.
Sa pare i ki pas, 30 lira janë me një qeset kuqe. Kur i ndinë të muhabete, e mërvesh Imam Buhariu se ki do t'ja more parët këtina. Hajde, që shkush nuk e di se Imam Buhariu këm parët e veta. Ta shmi thonë po jo, ndërko, kur i thotë kështu se 30 lira janë me një qeset kuqe, qka ban Imam Buhariu, rahimullahu tala, duke i kërku, i merë ato parët edhe i gjundeti. Parët e veta. Edhe fillon ai kapiteni, janë jësë kontrolot e njëni, kontrolot e qitit, e keti kontrolon, nuk dulen ata parët askund. Thotë, s'ka kësi parë, nuk existen këta pare. Në hëndë ti përthu, te, që teshat, që i këne kontrolu kret, nuk ka. Edhe masi qëtësohet situata, ullën ket, edhe ki hajni përsëri shkon i afrot nga ti ma Bukharijës. I thotë, po është zotin, ku i qove parët. Ku i qove parët, ti pash, e si i ka pa. Ka thonë, tja me ndonë, une për 30 lira, ta hupi ftyrën që nesër thënë se Imam Buhariu është hajnë, e qysh kam i rujtu në hadithet e Muhammedit a.s. Vallaj, një hadith i Muhammedit a.s. është me i rëndësishëm se ketë parët dhe ketë pasurin që ka e ka. E pra ta Allahu Azzawajal e kanë ngritë, dhe thotë naltë, me ketë diturisë e kanë qenë njerëzit, dhe thotë sinqertë. Pra ta thotë Allahu Azzawajal, kul hel jes të will ledhine ja alemune, vë ledhine la ja alemune, thua janë barabart ata qka dinë dhe ata qka zdinë. Nuk janë vallaj, s'mund me këtjenë, asë njëherë të barabart. Thot, Imam Buhari, rahimullahu ta'ala, bikin me fletë, edhe ndërkohë në gjumë, i dilë të gjumi, ju kujton të një mesele, ju kujton të dhe një dobi e diturijës, thot, unë grinë të 20 herë gjatë natës, edhe shkrujke, a o konë si kursuat vetëm kallë e një dukme, tak, të kallë drita, jo, u ka dosh fenerin me shku me kallë, u ka dosh atë fitilin me ashtu atë dritën, u ka dosh me marë atë pendën, me gjithushin, me qelë, me marë, me shkrujt, me shti dhe me ramë e fritë, prapë mu qunë, 20 herë naltën. Sa që se dhomi i ka dhimët, sa që se veshë i ka dhimët, a që për me marë dituri, e ka prish 20 herë gjumin, a? 20 herë e ka prish me shkrujt një fetfa, një mesele, edhe me ramë e fritë, prapë e ka kallë. Njëjtën, a? Pri dashurit, për ata Allahu Azzawajal, e ka ngritë se jërfa illahu ledhine emën, unë minkum Allah, ngritë një besimtartë dhe djetartë në gradat larta, për shak sakrificës, që kanë thonë djetartë, nuk arritë, laje nërull ilmu bi rahat il gjeset, dituria nuk arritët me pushim, me rahati, po ka thonë me mund, me djerës, me sakrificë, dhe nuk është interesant, nuk mjafton, si kur disa, që ka është një botkryptimi kesh të krinia, ka disa, vend dërsmet të hoxë me prezentu, edhe gjimësën e desit flenë, se ka marrë veshtë, asë një liber nuk ledzonë e thotë, unë edhe me prezentu që ka më bo djetarë. Asë njëzë më është të djetarë. Kur ka prezentu në dërës ka qenë, ndë me thonë me kokën e ti, me mendjen e ti, 100% i koncentrum të merë diturin nga ai hoqë që të ta thotë atë dituri. Edhe ka ledzu të shpia, ka tjertë, thotë, s'ka nevoj me ledzu unë me shku të hoxalartë, i kam libra të shpia, unë e bona djetarë. Kur ta shofsh, ketë meselit i ka dalash. Subhanallah, dhe keni djetarë, men kene, imamu kitabuhu, fa akhtau e këtërëm in sewabu. Kush e ka imam librin e vetë, hoqë, ka me pas gabime mas shumë ti, se sa që ka me qëllue. Ka në thonë, pse? Se ki dini Allahut ka ardhë me hoqë, pi hoqës, prej hoqës të hoqë. Ka në thonë, qysh? Allahu Azzawajal e kam cu Gjibrilin a.s. Gjibrilin a.s. mu ka ardhë e kë Muhammed a.s. Muhammedi s.a.s. me dini hadithi Gjibrilin që i këthot i ka ullën kofshat, gjujt. Thot i kina vënu gjujt, Gjibrilin afër gjujt. Dhe durt mbi kofshat. Edhe i ka thonë, qka është islami, qka është imani? Ha? E ka mësu, e ka thonë, aj që mëson diturien pa hoxalare, ka gabu rrugën, për shak se ki dini ka zbritën hoxh pas hoxhe, hoxh pas hoxhe, tek Gjibrilit, tek Muhammed a.s., tek sahabët, tek tabein, tek djetarë, deri mësot. E ato i cili e marrin ilm pi djetarëve, e marrin rrugën e drejtë. Ato që cilët mendojnë që mujnë mu bo hoxalar, pa prezentu në tek djetartë, pa i ti gjyti djetartë, e ka nga burugën, zoti sot, është problemi i madh i kësajna. Pra ta tha pejgamberi alayhisalatu wassalam. Inna Allaha yantazi al-ilm, Allahu ka me marrë këtë dituri. La yantazi intizan min sudurin nas, nuk ka me marrë prej gjoksave të njerëzve, prej librave ka mungri dituria. Walakin bi qabdhi al-ulama, por me vdekjen e dietarëve. Hatta la yaqa fi al-ardi illa juhalan, s'ka me met në tokë dietar vetëm se jahila. Pastaj kanë me pasu fa adallu, fa idillu, a i ka me diviju vetin e vetë, ka me diviju tjertë. Në më thonë kështu, e kur njerëzit ka milon djetarë, ka me mendu se vetë o bo djetarë,
atëherë do të thotë njerëzit kanë me devju, derisa kanë me prezentu tek dietarët, derisa kanë me marrë këshillat e dietarëve, dhe kanë me lexu librat pastaj në pajtushmëri ashtu siç i kanë dhënë komentimet dietar, por ata ne themi se jemi në rrugën e selefus salih. A, ala themi selef në kuptimin e të parëve tonë. Pse? Ajeti, çka ajet, çish kuptohet? Vallai se di, ta shoh ta vetëm Abdullah ibn Abbasin. Sa Abdullah ibn Abbasi para mendoj 9 vjet i ka pas kur ka ndruar jetë Muhamedi alayhis salam. Mir po thot Abdullah ibn Abbasi, nuk ka ajet që ka zbrit. Se ku ka zbrit? A është i Medinës, a është Mekë? A ka zbrit natën, a ditën, edhe sebepin për çka ka zbrit kja jeti. Edhe kuptimin e këtij ajeti. Pejgamberi sa më ka thonë, Allahumma faqihu fi dini wa alimhu ta'wila. O Zot, bëja të kuptueshme fen këtij dhe mësoja komentin e Kur'anit. Ska pas sen që ska ditë. Vjen dukush sot thotë, unë thotë më mirë e kuptoj sa Abdullah ibn Abbasi. Edhe devion. Nëse ne kthehemi në kuptimin e Abdullah ibn Abbasit, kuptimin e Abdullah ibn Mesudit, kuptimin e Atajes, kuptimin e Talebeve, Mujahidit, Abdullah ibn Abbasit, edhe e kuptojnë ashtu siç e ka kuptuar pejgamberi, siç e kanë kuptuar sahabët, se ato kanë qenë gjenerata më e mirë dhe ato që e kanë rrit fen, Zoti e ka zgjidhur pejgamberin dhe ka zgjidhur shokët e vet që kanë mbrojt këtë dinin e Allahut Azza wa Jalla më së mirti. Pra ato thot Allahu Azza wa Jalla inna anzalnahu dhikra wa inna lahu lahafidhun, ne e kemi zbrit këtë din, këtë libër, këtë dritë dhe ne kena me mbrojt, e ka mbrojt me çka? Me ata dietar që i ka zgjidh, pra sahabët e shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Musa alayhis salam, Ibn Imran, dietari i madh i Benu Israilve, njeriu më i diçëm në kohën e vet, çohët një ditë dhe e mban një fjalim mesin e Benu Israilve. Benu Israil mahnitën me fjalimin që e ka mbajt Musa alayhis salam. Derisa njëri nga Beni Israil çohet në burr i thotë, "Ja Musa, a ka njëri më ditur se ti sipërfaqen e tokës?" Duke dik Musa alayhis salam se Teurati i ka zbrit Musa alayhis salam, duke dik se Musa alayhis salam është shpallt i ka fol Zoti direkt, thotë, "Nuk ka më ditshëm se unë." Pastaj Allahu azza wa jall çka? Allahu azza wa jall e qorton. Dhe i thotë, "Musa, nuk je ti më i ditur, ka njëri më ditur se ti?" Ka thonë është njëri i cili është mes ditë tetrave që ka imin Khidr. Khidr, thuhet djetarë, disa thënë që o konë pengamber, disa thënë që o konë njëri mirë, pa shumit se djetarëve thënë që o konë pengamber, i kanë thonë sa aj ka ndi një deturi që nuk e din. Mirë, Musa a.s. dhe në atë moment, e ka di se është njëri majditshëm. Mirë po, momentin, qka e kuptoj se ka një njëri që ka deturi që aj nuk e di, qka tha o Zotë, am jep leje që ti lobe në Israilt, që të shkoj të kaj njeri të amësë diturijen. A? Pengamber ullul azëm. Pengamber ma i zgjetën diturij për i shpallët zoti, për ja shpallë për i folë zoti direkt. Zoti për e sprovon, për thot, o Musa, ka njeri ma diqëm. Thot, o zot, hel e tebi oke, ale en tu allimeni mim me ullim të rushde, shkon tek Hidri. Dhe i thot, o Hidri, a ka musimit pasu, am jep leje, me të pasu, me mësu ata që ka të ka mësu Zotit tije. Oshtë e gjatë, në gjarëja këtë thotë, len të statje ma jesa, bara, kiski me pas durim mësimin te. Mirë po, që ka nëzirën preksojnë që ka shku, Musa a.s. me kërku diturin dhe pse ka konë pengamberi ma i zgjetë, edhe Allahu azza wa jall ja u qonë në anije duke hip një anije, e qonë një shpend, shpend ndalët mes Musës a.s. dhe Khidrit, edhe kërcen në uj, edhe mes qepen e saj merë nga uj, sa mund me pi një shpend i vogël, një zog i vogël, edhe fluturon. I thot Khidri, o Musa, apo e shi qatë shpendin? Thot po, thot krahasim dituria jemi dhe dituria jote është në krahasim me shpendin që ka pi nga ki deti pas ka ishim me atë qepin e saj sa ka marë. Ma thot, ti ki diturija në kam diturija. Vesh diturija Allahot është e pa fund. Allahu azza wa jall që ka thot, nëse mblidhen kret drujt, edhe kret detat bohën në gjyrë, lën tan fada kalimatu rabbis kam usos asnjëherë fjalë të Allahut. O le u gjit nabi mithli medet edhe s'kish më ardh shumë fishe kishmi shumë fishsu që ta drejtë ata detrat nuk kishin mujt të dalin fjalës Allahut në fund. O Musa thot, mes mua dhe ti krahasimi që kena me marrë detyrën një pi tjetrit, or sikur ki shpendi që piti ujë tash në këtë detin. Para mendoje. Allahu azza wajalla thot, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Bi çdo dietar ka më dishëm dietar mbi dietar. Detyria s'ka skej. Diturija s'ka s'ke, e Allahu Azza wa Jall i ngrit njerëzit si pas diturijës, sakrificës që mëcon për dinin e Allahut Azza wa Jall. Ibn Taymiyyu, rahimahullahu ta'ala, i cili ka qenë djetari madh, i cili është burgos, i cili ka bu luftat mdoja, dhe një rastot Ibn Qayyim el-Jauziyyu të regon se është smun një deregjë shumë trant.
Edhe ka ardhë mjeku i ka thanën, ti e lodhë shumë, psiqika jote është lodhë shumë, shikimi jote është lodhë shumë, ti e lodhë shumë, ti ki nevoj për pushim. Thot, nuk duesh me lexu libra. A, vallaj, thot, mës me lexu libra, unë nuk me jetu pa leximin e librave. Po, thot, ka mu ketsu gjendja jote, ki mu bu ma keq, për të mirën tonë e kam. Qaj, thot, Shekhul Islam ibn Taymija? Thot, mjekësi, se Shekhul Islam ibn Taymija ka lexu filozofie, mjekësi e ka qenë, për ata i kanë thonë Shekhul Islam të ka pas, dhe më thonë, memori dhe diturit të hatarshëm në shumë lëmive, jo vetëm në fetare. I ka thonë, a është parim të kju, të cilët jenin, dhe më thonë, mjek, në shkencën e medicinës, se në ismuri, qka e donë diqka, nëse ja afron ata qka e donë, shpirtrisht, i hip vullneti për të shëru. Shemëll, e donë, shemëll, ta zojmi, e ka pos një dashnore, e dhe është mu shumë kesë, mja që u dashnore në vetë 50% shënoshët, pëse se e ka lidhë zemrën, ose pa marë parasish, ose e ki pak të atë smun që janë, shemëll janë futbolistët i ka në merak edhe atë që një futbolist që e ka do shumë. A i ndërejgjë është që mësme lovis kërë e shë futbolerin janë njës pulë si tire e sen halë si pidashnit që e ka, dhe më thonë, ka premesime. E ka thonë, vallahi, une kërë i lezoj librat më mhipë. Ka thonë, une me lezime e libre ka më shëru, nëse së lezoj libra, une smuna ma keq. Ka thonë, vallahi, ki i lasht të nësë gjindit, ki vështë të ju gjindit. Vështë të ju djetar, të ne nuk gjindit ki i lasht. Dhe thotë, dhe më thonë, dashuria e madhe e flakt, për çka? Për të mësu dinin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Po ashtu, është njësë interesant, Allahu Azza wa Jall, vetëm dëshmi ka dëshmu vetë. Ka dëshmu vetë, pasta i ka marrë dëshmitar kush melekt, edhe i ka marrë dëshmitar djetartë. Për dëshmien matë madhen si përfaqen e tokës, e cila është shahadeti, që thotë Allahu Azza wa Jall, shahid Allah, Allahu ka dëshmu, Allahu po dëshmon, ennehu la ilaha illahu, s'ka zot tjetër për pas Allahut. Ul me laiket dhe me lekët e ti, wa ulul ilmi ka imen bilkiz dhe djetarë të cilët janë me drejtë. Allahu po pikret krijesave, i ka zgjith me lekët dhe i ka zgjith djetarët. Interesant. Në këta jetë nuk thotë Allahu pengambert. Pengambert janë më të zgjith për kitë besimtarve, nuk ka khilaf të askush. Se njerëzit më zgjedhën si përfaqën e tokës janë pejgamber, pastaj janë ulul azm, pastaj është Khalilullah Ibrahimi dhe në fund është Muhamedi alayhisalatu wasallam. Mirë, po Allahu nuk po thot, ka dëshmuar Allahu, ka dëshmuar melek dhe ka dëshmuar pejgamber. Jo thot kanë dëshmuar Allahu melek dhe dietart. Kan thon prej respektit madh që e kanë ndaj dijes edhe pejgamberit dhe dietart i ka fut me një vend. Te dietart më të mëdhen pejgamber se pitive e kanë marr dinin. Mirë, po te dietart të cilët e kanë marr diturinë për pejgamberëve, edhe atë janë me një gradë me pejgambert. Para ta tha pejgamberi alayhisalatu wassalam, kullu ma halaka nabiyun akhlafa nabiyun. Çdo pejgamber që ka ndruhet ka ardhur një pejgamber tjetër nga Banu Israil e ka vazhduar. Daudi alayhisalam ishte pejgamber, me vdekjen e Daudit alayhisalam erdhi Sulejmani alayhisalam u bë pejgamber. E kanë vazhduar. E Musa alayhisalam ndroi jetë, Haruni e vazhdoi. Mirë po, pejgamberi alayhisalatu wassalam është khatemin nabiyin, është vula pejgamberisë. Nuk ka më pejgamber mës pejgamberi alayhisalam. E mirë, kush kanë më kon ata që kanë me ndjek dinin? Djetarë, thot pengamberi a.s. El ulema warra thetul embja. Djetarët janë të rëshikimtarët e pengamberve. Në më thonë, djetarët e umetit Muhammedit a.s. e kanë rolin e pengamberve se ata e ripërtrin dinin, ashtu si që kanë ripërtrin dinin kush pengambert e ben Israelve. Se pengambert e ben Israelve kanë qenë 124.000 pengamber. Shumica e tyre kanë ardhur tek Ben Israel. Mirë po, Allahu Azza wa Jall këtij umeti nuk i ka dhënë pejgamber, po i ka dhënë dietar që e kanë gradën dhe vlerën e pejgamberit Benu Israel. Do thotë kush janë ata? Janë dietarët e dietarët e këtij umeti të Muhamedit alayhi salatu wasalam sepse thotë Allahu Azza wa Jall, "Wa waritha Sulejmanu Daud", dhe trashëgoi Sulejmani Daudin. A që ka thot pengamberi a.s. Nahnu ma ashra lëmbia, ne pengamber të Allahut. La nura thot dinara u la dirhem. Ne pengamber të Allahut nuk trashigojnë as dinar as dirhem. Allahu Azza wa Jall po thot në këtë ajet, e trashigoj kush Sulejmani Daudin. A këtu qysh është ajeti po thot Allahu, se pengamberit nuk trashigojnë. Këtu pengamberi trashigon, do më thonë, Sulejmani ka trashigu Daudin. Këtu pengamberi a.s. po thot pengamberit ne nuk trashigojnë. S'ki milon as dinar as dirhem. Kanë thonë, qka është trashigimi? Kanë thonë, nuk është trashigimia në pare, në malë, trashigimia në diturinë e Allahot,
në fejnë Allah. E trashigoj pengamberllokun. Nuk e trashigoj diturin. Se thot pejgamberi, nahnu në mashrë enbiya, la nura thu dinara ula dirhem, nëske milion as dinara as dirhem. Inna ma warrathahu l'ilm, ato që e kina lonë, e kina lonë dituri. Fa men e khadhahu bi hadhin wathir, aj që e ka marë një gjë shumë të shmushme. Aj është diturin Allah ta sëqal. Pra ta vdic pejgamberi sa nuk la kur gjon, bile një prazmure la të ki jehudi e cile e kishte lonë dhe të thot për një borç që e kishte marë. Pas e ja kanë kryi sahabët. A pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka shpërndar atë shumë ju ka dhonën, sa që në haqë i ka preje 63 deve me dorën e vetë, qërë të i ka preje aliu 100 deve dhe 100 dele. Dhe ka orë një përmërson, thotë, Muhammed a.s. është njëri që li jep shumë, thotë erdhë njoni, thotë, ja Rasulullah, ose o i dërgumi Allah, o Muhammed, ama jep një dele. E kishtë një kope delesh, fa mere ketë kofshë që tatujat. Shkojt e popli vet i tha, ja kom, o popli jem, esli mu pranën islamin, fe ju ne hu nebiu lejek shakfakra, valla është një pengamer që si frigrohet fukarë lëket, unë një ripa një deli mi dha ketë qëta delet. Me shpun kur ka vdek pa kur gjom, pse? Se ka thonë këtë dunjohë, s'ka vlerë këtë dunjohëja. Ajo që ka vlerë, vlerë të ka Allahu Azzawajal. E ata, pra ta një ditë sahabët dunë, më vdekës pengamberi dhe a.s. Dunë në për pazar njerëzit të bërtit, hajde kete, hajde atë malet të eshit. E dul njoni nga sahabët, tha, oj njerëz, çka jeni të bo? Tha, që jeni të bo shqit blerje. Tha, që ishin të bo shqit blerje në gjamine pengambejt, a.s. po shpërndat mirasi, trashigimia, e ju një të netë këtu, ato një mea, u qunë, kejtë qkunë, që ka kalon pengamberi, me të madhe. Kur e pon një rreth, një halka me Kur'an të mcu, me një vend të mcu hadith, të mcu tefsir, të mcu mësim besim, thot, po ku atë rëshikimia pengamberit? Po pengamberit se më s'kalon dinar dhe dirhem. Pengamberit alesat zonë kalon këtë drit, e kalon hadithin, e kalon Kur'anin, e kalon tefsirin, e kalon këtë diturin. Kjo atë rëshikimia pengamberit alesat zonë. Jo, mas dhekis pengamberit zonë, e latë diturin, shkot mas të dynjojnës, mëse harojni këtë rëshikimi, se këtë rëshikimi është e Zotit që s'ka mu hu pas njët që ka me të bot dobin dynjojnë dhe ka me të bot dobin akiret. Pra ata këtë senet kanë mundalë, në që të keni djetarë, i dhe mete ibn Ademi në katale dhe me thëllet, kur vdes biri Ademit në tërprejnë këtë vepër, por se tre gjona, njëra për ti thotë gjalli, po mirë gjalli mund me bo doa për babën e vetë, po vdes gjalli, po dukush s'ka gjallë, du më thonë në tërprejt me vdekin e ti, mirë po e kanë dërtu një qeshme, po mirë qeshme u prish, u ndaluji, u i bëshka, mirë, kanë thonë po diturien që cilin e kalon, ajo nuk ndalët. A vdes gjalli, ka me lexu filoni, ka marrë fisteki, shëtë librat e Shekhullisa Bibën Temijës, librat e Imam Ebu Hanifës, librat e Malikut, Shafijës, me cindra vetë, par 700 vjetë, 800 vjetë, 900 vjetë, 1000 vjetë, Ebu Hanifja 80 vjetë mas hijgjrit, në më thonë 1300 e diçka vjetë, Allah lexon librat ati dhe shpërndahën edhe enë dhe i shkojnë shpërblimet. Disa të keni djetarë, se djetarë të cilët kanë qenë drejtë, sinqertë, kanë lonë dituri, kanë vdekë, janë apërvora, janë man plus. Edhe jonë matë ngritur të këzoti se ato djetarë që janë gjallë momentalisht. Ka thonë pse? Se ki djetarë që janë gjallë dhe ka librin e punëve të mirë dhe librin e punëve të këshia. Ki banë edhe gjuna dhe sevape. Mirë po ki që ka vdej, këti vetëm sevape ishkën se libri punëve të këshia o mshelën. E kush e ka këtët e ka vetëm dhe djetarë, se ka as kush tjetër. Thot pej diturijës, dhe thot që kanë ndashtën atë shumë diturijën, thot Imam Shafiu, thot Kumcuti, Imam Maliku, thot prej respekti që e kishën dhe djetarit, thot mdike mare fletën e që qëta ka dalë mëstanije të e bo fletën shtrak, që jam të ashtu. Po mirë thot ku erdhen talebët Imam Shafiut, thot në upike uj, thot prej respekti në deri, thot nuk pishmi uj. Ishmi të kalë për uj, thot po u. Kishmi turp qomi shkëme me pi uj, ose mi thonë berëm uj. E plip shmi qka deri sa tasose, o gja dersin. Më thonë, kështu kër e kanë pas, Allahu Azzawajal i kanë grit shumë nalt. Dhe më përë në fund, janë disa shembuj interesante, që dhe me këtë mbarojmë. Njëra presor e Allahu Azzawajal i ka pru do shembuj do shtas. Qeni është i përbust. Qeni është i nëndshmum, nuk ka vlerë, nuk ka peshë. Thotë pejgamberi alayhis salam, nëse vjen dukush me ta shit një qen, musha një grusht me dhe. Apo, rregull. Mirë po, Allahu Azzawajal, qenit i cili ka dituri, qenit i cili është zagari që ka e mësën gjetartë për gjyeti, edhe qenit i cili është i rëndon, qen tjetër, me hangër një qen, që më të shkarujnë dhenë ose qenë që normal, një kaproja apo një lepur, e ki haram me hangër mishin e sajë. So është coftin, ngordhësin. Mirë po zagari, qeni mësum, nëse e merë lepurin, apo nëse e merë kaprojnë, a i ki halal, e ki halal. Me hangër. Që ka thotë Allahu Azzawajal? Kul u hille lekumu të tajibë, thuj se Allahu ka bo halal ushqimet e shishta. Wa ma allemtum, edhe ato që ka i kini mësum, minel gjëwarihi, nga egrësirat, mukellibine, të cilët janë, du më thonë, mish ngrënës,
tu allimune mimma allemekumullah, çka e mësoni ata çka e ka mësuar Allahu. Do të thonë ju që e keni mësuar këto zagart, që me zonën e ki halal, ki zagari me ta pru, atë ushqimin, qeni, çka është i mësuar me ki halal e qeni i cili është jahil, ignorant e ki haram. Kanë thonë dallimi kiçen kiçen, çka dallimi se ki ka dituri. Për shkak diturisë, nder diturisë, Allah ja ka bëu halal me hangër mishin. E ne kjo të shenë vetëm se është ignorant e ki haram me hangër. Kanë thonë, qëka dalimi me saj, se kur e zen zagari, ven e zen për zotrinë e vetë. E kje e ka hangër gjimë të që i ka mitë të tjabik tinë. Ali, dhe më thonë, qëke dalimi? E Allahu ja ka bëu, dhe më thonë, qëka? Ja ka bëu, dhe më thonë, halal për shkak diturisë. E shikoni, islami saj ka dhonë pesht madhe diturisë. Thotë, hudhudi, ka pa shumë shpend, hudhudi o koni një shpend shumë i vogël, është një shpend shumë i vogël, a, pulpsa, disa e kanë përkthije. E vogël, thotë, kur i ka pasur imanin, thotë, gjatë ushtrit madhe, thotë, e ka cikën, se ka cikë, asë një e ka cikë hudhudin. Ka thonë, mali e le eral hudhude, nuk jam të pa hudhudin. E më kenem një lgajbin, Allah e ka cikën Kur'an. Ka thonë, pse? Kur ka ardhë hudhudi, pastaj, ka thonë, inni gjitu, bi sebe im, bi nebe njakin, unë ku mardhë pi sebes, bi një ven, ku mardhë me një lajmë shumë të rëndësishëm. E ka punë informat, ka thonë, inni vëgjetuhe, unë i pasha gjeni popull. Ua ka ume një mbretresh edhe popullin e saj, ja abudu në shemë se midunila, e adhurëshin dillin për për Zotit. Ka ardhën me teuhit, thot, për shak se ka pas një huri ki hudhudi, u ka habit se Zotit është aji që du të mu adhuruhe, e ka ditë se pengamber Suleiman e saj me ka tregu besimin, edhe ki popli është që Zotit u ka dhonë të mirat, një mbretresh për ajo, u ka qudit se gruje për ju dheqë burat, e para, edhe dyta ka dhonë këtë pa adhurojnë dillin, nuk pa adhurojnë Zotin. E për çka Zoti e ka cek, do të thonë këtë në Kur'an. E ka lënë në Kur'an, kanë thonë pse se ki ka pas dituri. Edhe çeni o cek, për shkak se kish pas dituri. Mos kish pas dituri se kish cek. E ka cek ashabul kef çeni. Pse? Se ka shkuar mas dietarve ato që kanë besimtar, për shkak se kanë ka thonë Allahu, ato ishin 4 çeni ishin 5, ato ishin 6 çeni ishin 7, ato ishin 8 çeni ishin 9. Çeni, çeni, pse çeni? E ka pasur udhëzimin Allahut, dritën e Allahut, nurin e Allahut. Edhe ka cek Allahu azza wa jall Kur'an. Po ashtu, Allahu Azza wa Jall e ka cekën edhe gomarin shemull me jehudët. Edhe ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam se jehudët, Allahu i ka quajtën maghdubi, i hidhrum, edhe krishterët dalin se krishterët s'kan pas dituri, kanë bëj ibadete, janë dalalet, e jehudit, pse s'ka thonë Allahu janë dalalet, edhe jehudit janë dalalet. Mirë po, pse ata kanë diturin, nuk kanë vepru me diturin, kanë thonë çka? Ata janë kanë thonë i hidhrum Zoti me ta. E kanë thonë pse Zoti e ka pru këtë shembull, ka thonë methaluhum ke methalil himar. Shembulli ative që kanë njohuri, që kanë dituri, o sikur se shembulli gomarit. Jahmilu asfara mbe bishpinën e ti libra. E mba Buharijën, e mba Muslimin, e mba Tefsirin, mba qka smos. Mirë po, a përfiton magari pëse i ka një komplet me libra? Prap magar është taj. Së sledësore, magar, veç i mba në libra. E ka thunë, e që ka diturin, nuk punon me diturin, ose i shimli magari, si shimli gomarit. Jahmilu asfara, veç i mba librat. Veç i mba diturin për sëroni, ama kur gjosë përfiton prej asajnë, pëse se nuk praktikon. E besintartë kanë thonë, nëse ka dituri, edhe nuk praktikon ose jehudit. Nëse një besimtar punon vepra, bën ibadete, bidate, sikur që janë përhap në shumë vende që s'ka bazë as Kur'an as Sunet, kjo sikur se krishterët se ka hub rrugën pa detyri atë bëu adhurim. E Zoti nuk e don adhurimin pa detyri. Zoti don adhurim edhe vepër, atëherë jeni në rrugën e drejtë. Edhe detyri, edhe punë, domethënë këto të cilët i don Allahu Azza wa Jall. Edhe është interesant se Allahu Subhanahu wa Taala tregon për shembullin e diturisë, dituria shumë e madhe dhe ka shumë citate. Është interesant, një djalë i ri shkon me babën e vet në gjykatësi. Edhe gjykatësi i thot babës, baba i ankohet gjykatësi se djali i vet e ka rre babën e vet. I thot çysh të ka rre, thot po. Thot a ja ke mësuar djalit tan Kur'anin? Thot jo vallahi, s'kam pas kohë. Thot a ja ke mësuar sunetin e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam? Thot jo vallahi, s'kam pas kohë. A ja ke mësuar edukatën dhe kulturën e poetëve arabe? Thot jo. Thot ka rre, ka menuar që i e bikti muzati, ja kupton. Se ti s'ke paske mësuar din. Ti e ke dhënë vesh me hongër, me pije, ke lënë si shtaz dhe normal nuk di respekt. Ama ai që jam mëson dinin, jam mëson fejn, jam mëson dritën, ai ka respekt ndaj prindërve. Për ata në fejnë e Zotit, mas adhurimit të uhidit, thot la tu shrik billa, mas i ban shirk Allahot, i dhujtari, a, shok rival, u obiluali dhe një ihsanet dhe cilë mirë me prindrit e tu. E thot një djali cili është quajtën Ata ibn Rabaha, ka qenë rob, ka qenë njëri thjesht, e ka pasën një grue, e ka udheq, thot sër që e ka qenë një punë, se ka kryas njëherë një punë. Edhe ka po që s'ka hajrë për këti robit. I ka dhonë shko, po të liroj vesh me një kusht, shko ishtë rish në qabe. Mës dalë shpi qabe 30 vjetë. Ka nejt në qabe 30 vjetë ka marrë dituri. Kur ka ardhen Suleiman ibn Abdul Melik,
me kry haxhin, kanë thonën nuk ka asnjë dietar që mundet me dhonë fetva të mira dhe me të fletë zemra si kurse ata Ibn Rabaha, së është dietar i madhë, sidomos për çështet e haxhit. Thotë, kum shku me djemë të mi, jom ullë për një mesele, mbret po se ka dit, i ka thonë shko prit rena gjemë, si ka përse rejni njerëzit. Thotë, o djemë të mi, mësojnë i valoj diturien, se nuk jam në nëshmu njëtën teme më shumë se të shki robi. Kur më tha shko gje prit rena, si dush me dhëmarë fetfa, s'ka parën këtu. Më thonë, qka e boni këtë? E boni diturija. E lusim Allahun Azzu e Gjell, që Allahu Azzu e Gjell në ashton diturijen, në ebë dituri, e si do mos tash janë, dhe të thotë, filimi shkolor, t'japëmi maksimumin tonë, në më thonë, të këfmite tonë, edukatën e thmive tonë, e si do mos nërsim. Fe kullu kum rajin, kullu kum mesu në ratëve, thotë për nga misam, gjithë njëri është qoban, kujdestar dhe gjithë, kujdestar dhe të përgjeshë për kopejnë e vetë, t'ja zgjedhmi arsimtarin e mirë, t'ja zgjedhmi në zonë që të kohën e vetë duhur, kur e ka për t'i përsërit mësimën, dhe kur e ka me lujtën, loja, dhe kur e ka me fletë, dhe t'ja zgjedhmi shokë, se shpesh herë, në zonë si të mirë kanë dështu, kur e kanë morë shoqnin e keqe, duke shku ma shoqnis keqe, kanë dështu edhe mësime, mu mundu mi azgjith, dhe thotë, mësusin e mirë, mi azgjith shoqrin e mirë, mi azgjith kohën e mirë, dhe me dhonë kontribusi me hangër, me pi, gjdo kush jep, mirë po edukata, shumë me vleshme, se sa pasuria, se sa lojrat, e se sa ushqimet, e sa veshmbathja. E lusim Allah në zve gjelë që të kishë bot dobi këta fjalë, atojot që ka e kemi qëllu, është nga ajo që Allahu Azza wa Jalla ka dhënë sukses, dhe atë që kemi gabu është nga vetja jonë dhe nga mangësitë tona. Deri në takime të tjera, Allahu ju nderoj, Allahu ju shpërblet. Selamun alejkum wa rahmetullah.